Prokuroria e Stambollit ka kërkuar 10 vite burg për Sinan Idrizin, bashkëpronarin e Air Albania, njëkohësisht administrator i klubit Flamurtari. Ky lajm qarkulloi këtë të martë në media turke, sipas së cilave Idrizi akuzohet nga biznesmeni turk Adnan Polat, dikur presidenti Galatasarajit, për mashtrim në vlerën e 3.5 milion dollarëve. Këtë shumë parash Polat pretendon se ja ka dhënë Idrizit në formën e një garancie për blerjen e një kompanie nafte. Sipas mediave turke, pasi kjo marrëveshje mes tyre dështoi, biznesmeni turk ka kërkuar t'i kthehet garancia për pamundur t'i marrë mbrapsht parat. Nga ana tjetër, Sinan Idrizi i kontaktuar nga TV Klan, tha se as ai as avokatët e tij nuk kanë asnjë informacion për një proces të tillë gjyqësor në Stamboll. Ai shtoi se nëse do të kërkohet, është i gatshëm të përballet me drejtsinë turke.